Kush mendoni ju që mund të vijë tani në skenën tonë? Keni ndonjë ide? Kush ju mungon dhe dikush juve apo jo? Kush? Vërtet atë doni? Ai do vi, Betim Spërdhima do vi. Qa bere? Lëri, lëri këto pompozitete e hyrjes në skenë, po ha. Qa keti? Na thuaj pse erdhe? Erdha se më ka ikur mendja. Po ti gjithmonë të ikën mendja. Ere po mirë, vi t'i qaj hallin me ty, të kam shok ty, pse mos të qaj hallin me ty? Mirë, dakord. T'i qaj hallin bashkë. Po, ç'halli ke? Lere mos e pyet. Ha. Ma kapi plaku asaj çupës atje në fshat. Çfarë tha mo? Tha mua e do çupën time, ti më tha mua e duaj thash. Tha mua e pa bërë shkollën, më tha mua i s'ka çupë. Shkollën? Ere. Po ti ke shkollë, mo ti ke juridik. Ere, e kisha. Ndezi plaka zjarrin, mori diplomën, më ndezi zjarrin. Po plak. Diplomën e juridikut mo? Ere. Po nuk ka çmenda. Nuk ka problem. Shko tek shkolla që ke bërë juridikun me një duplikat edhe çoja atij babait vajzës. Shkova! Ke shkolla, hë? Shikoj atje u vërdall, thash, ew, ti jem ngatërruar? Jo, ore, ai ishte vendi, vetëm se shkolla ishte kthyer rrobaqepësi, kishte ik pronari. Ngela unë. Fati i keq i jot, hë? Fati po si ta bësh tani? Qysh t'ia bëj? Hë? Do filloj shkollën atje ku e lash, ça të bëj, prap nga e para. Prap juridikun, apo jo? Jo, ore, nga klasa e 6, ku e kam lënë. Me 6 klasë ti mo? Po ti qenke pa shkollë mo? Ti qenke ignorant? Unë mendova që ke mbaruar juridikun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, kush i ka bërë? Ke bërë ti apo unë? Ti apo unë i ka bërë? Ore, merr vesh, më thuaj mua, sa bëjnë 8 herë 4, e di ti? 12. 8 shumëzim për 4, jo plus, shumëzim. Gjë e mirë është ky shumëzimi apo e keq? Ore shumëzim! Ore matematikë, ore, ej, matematikë! Di ti matematikë apo jo? Ore, unë jam muzikant, di vetëm notat, se po të dija më shumë, unë nuk shpikej makina llogaritëse. Kemi makinë llogaritëse ne për atë punë? Jemi dakord, e unë, o mora vesh, e mora vesh. Çfarë ndodhi më vonë? Vajte në shkollë? E, vajta në shkollë. Po ata nxënës të tjerë 12 vjeç. Po ti? Unë 30 vjeç. Po shumë mirë, s'ka ndonjë gjë të keqe. Mësuesja e fshatit, 27 vjeç. Oh. Më gjeti belaja. Mos më thuaj. Ajo mësuesja shumë e bukur. Ishte nga fshati ngjitur, nga Karkaveci. Mos më thuaj që ti si çdo fëmijë u afeksionove me zyshën tënde. Unë do të them u asfiksova fare. U afeksionove. U asfiksove. Ore asfiksionove, u... Ore asfiksohesh me mësuesen. Dakord, u asfiksova, u mbyte, dakord. U asfiksova me atë unë. Aha. Ditë për ditë në orën 6 të mëngjesit unë dilja aty. E prisja te shkolla, ça të bëja, rrija ulur aty, i fjet vari n'gojë, ça të bëja. Vinte zysha, mëngjes, ë? Do ti vinte a kalonte me tufe libra në shkollë. E çfarë thoshte? Edhe unë kaloja aty me i fije bari, kështu e shikoja bëja çik kështu, se do t'i bësh çik kështu. I erdhi një ditë ajo, i tha, nxënës të dashur, që nga ajo ditë, tani ajo është e dashura ime, kështu që i mori fund. Po nxënës të dashur ka thënë, se kështu thonë, nxënës i dashur, gjithsesi, çfarë e rregullove ti me fjalë ke ndonjë Jo, s'e rregullova. Relacion me atë apo? Jo, s'kam, tha i dashur, jemi të dashur. E pikë. Ke lënë takim me atë ti ndonjëherë? Kam lënë takim, i thashë, do ikim andej lart, i thashë. Ku më tha mua? I thashë andej nga mali, të zëmë breshka uji, andej nga mali, i thashë. Edhe erdhi zysha? Zysha? Jo ore, të hënën e kemi lënë për takim. O Betim, tani na, na, na lodhe kokën me këto muhabete të rëndomta, tani ke ardhur të bësh atë performancën tënde apo jo? E dëgjova mirë unë apo Po, po, performancën tënde, do ta bësh sot apo jo? Qenka në gjumë Mola, prandaj. Lëre Molën, a do kështu ta bëjmë performancë? E shikon sa thjesht e mëson kur do, po s'të do. E, po, mirë. Sot kam një këngë shumë të bukur dhe një performancë të shkëlqyer, më besoni. Jemi gati. Unë vetë jam asfiksuar shumë pas asaj kënge. Shumë mirë. Teksti dhe muzika by Shyqi and Fatmiri Company. Kam ndenjur shumë kohë për ta shkruar këtë tekst, kështu që dua pak vëmendje nga ju dhe ti vëre çik smirën në gjumë. Zemër, zemër, vdeksha unë për ty. Zemër, zemër, vdeksh ti për mu. Zemër, zemër, vdeksha unë për ty. Zemër, zemër, vdeksh ti për mu. O, budalla! Zemër, zemër, vdeksha unë për ty. Zemër, zemër, vdeksh ti për mu. Dil për jashtë, dil për jashtë, dil për jashtë. Ky është videoklipi më i shtrenjtë që kam bërë, më ka harxhuar 2 kile miell, lëre. Dil për jashtë, dil për jashtë. Faleminderit shumë. Stop, stop, asi duartrokitje për Betim. Pse? Pse? Largohu nga skena, zhduku nga skena. Asnjë duartrokitje për shpërdhimën, asnjë. Largohu. Jo, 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 jo.